Deri sa ka me shku puna larg? Ka thonë ka me shku puna qaq larg. Ummeti jem ka m'u prish qaq shumë. Saqë i ndershmi edhe namuzlia. Muslimoni i cili i don rregullat, kur të kapërcejë ka vorrat, e shef vorrin e vllaut apo të një shoqit ngushtë që ka hi nër tokë, e nalet para vorrit atij thotë, me kon t'ishna kon në vend tand. Thot njoni prej xhematit që kjo ko shyqyr pi Zotit hala s'paska ardhë. Mos u ban merak. Me të dy kom të i. Mos u ban merak. Me të dy kom ta. Veç më varet neve sin sa na shofin. Me të dy kom ta. Xhemat. Me dalë qika e njonit 18 vjeçare pi shpije kur ka qef ajo. Edhe me u kthy te shpija kur ka qef ajo. Me nejt edhe me folë edhe me hec me ka ka qef ajo. Djali mu n'atë mënyrë, edhe kurkush mos me guxu gojën me qenë, me qenë se qito njerëz e njofin sheriatin e Allahu xhelle xhelaluhu hak, edhe e njofin sunnetin e Muhammedit alejhi salatu ves selam hak, edhe e njofin natën e vorrit edhe pyetjet e rona që kanë m'u bo hak, e dinë ditën e kiametit edhe rëndësitë e asaj dite hak. Qito njerëz me parë me qenë se kanë radhët tona kësi, a s'kishin qef me lyp në vend të atij tjetrit me shku atje? Qysh jo? Po neve jo. Ne qysh jemi bo na? Ne jemi bo si ato njerëzit çka ja ndrojnë kerrit ulë, ato çirak. Kurkush s'ka drejta kurkuj me i thonë ati pse e bo me ulë. Se kejt janë bo gjithë ditën me ulë. Njoni a njerëz e ka fshi ballin, tjetri a njerëz e ka fshi hunën, njoni a njerëz e ka fshi ftyrën. Kurkush s'po i thot kurkuj je bo viran. Gjashtë qira kejt janë bo m'hall, kurkush kurgjuj s'ka drejta me i thonë kurgjo deri në mramje. Edhe ne kurku kejve po na duket mirë, për shkak se në qiket çka jemi jemi adaptu, jemi të knaqur.